Mirë mëngjes, jemi për sëri së bashku për të ndarë informacionet e këti mëngjesi. Fillimisht në përmjet titujve në faqet e parët e gazetave të përditshme që kanë mbritur në studion ton dhe më pas në përmjet telefonit ton të përbashkët 025 620 601 kemi mundësin me zërin e qytetarve të sjellim këtu realitetet tona të përditshme. Gazeta Panorama sjell tituj të kriza në kuvend, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kundër dhunës, vetëpërmbajtje dhe dialog. Thirrja ambasadorëve, përfaqësit diplomatike në Tiranë dënojnë kaosin dhe djegjen e karigeve nga deputetët e opozitës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe Britania e Madhe shprehen ndjekje e keqardhje për dhunën në kuvend, duke apeluar që palët të vetëpërmbahen dhe të dialogojnë. Tri selit diplomatike i kujtojnë politikës se vendi është në procesin e negociatave të antarësimit dhe i duhen diskutimet paqësore dhe bashkëpunuese. Ata shprehin nga dishmërinë për të punuar së bashku me institucionet shqiptare që antarësimi të jetë më i shpejtë. Partia Socialiste kërkon dëshkimin e rebelve, Berisha thirrje shqiptarve, revolt, të gatshëm për çdo sakrificë. Policia kallëzim në strukturën e posaçme antikorrupsion për 23 deputetët që dogjën karriget. Kush do i paguaj dëmet? Kërkesa e Saljanit për pezullimin e burgimit. Nis indeksimi pensioneve me 4.1%, sa rriten në qytet dhe sa në fshat. Qeveria gati projektin për shtimin e pensioneve në mënyrë të konsiderueshme. Irani nis sulmin me raketa ndaj Izraelit, reagon Tel Avivi. Një opinion nga Ben Andoni me titullin Grosisti i Havelit në Shqipëri. Në këtë shkrim ndër të tjera thuhet, në vitin 1978, në një esej të titulluar Fuqia e të pafuqishmëve, që duket ka përmasat e një pamfleti politik, shpjegoj formën që do të merreni me kalimin e kohës shoqërit post-totalitare. Përveç rastit të Solzhenitsinit, autori solli në të njëjtin shkrim një parabol jetësore, ku një shitës perimesh vendosi në dyqanin e tij sloganin Proletar të gjithë botës bashkohuni. Nëse nuk do të vendoste në vitrinat e tij, shkroi Havel, kjo shenjë mund të merrej si një lloj sfide ndaj regjimit, por ai e bën me shumë vendosmëri që ta lënë rehat në gjuhën e popullit. Shkruan Ben Andoni, i cili trajton nëpërmjet kësaj parabole, trajton aktualitetet tona më të fundit politike. Nga general Piro Ametej, botohet shkrimi Trump-Harris mes reformave ose statu quos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këto opinion do të gjeni një përmledhje krahasuese rreth 10 çështjeve thelbësore në programet e Trump dhe Harris, duke përpjekur për të ofruar një panoramë mesazhe euroatlantike për votuesit shqiptar, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Trajtohen këndvështrimet e dy kandidatëve për president për ekonominë, emigracionin, abortin, politikën e jashtme, sistemin arsimor, çështjet sociale, lufta në Ukrainë, linja e mesme dhe Ballkani Perëndimor, NATO, Bashkimi Evropian dhe Kina. Trajtohen në këtë shkrim të general Piro Ametej, në të cilin gjithashtu thuhet: "Dua ta përmbyll me një mesazh të Papa Franciskut, i cili duke vlerësuar politikën e ashpër të Trump në emigracionit dhe të Harris për abortin, thotë që amerikanët duhet të zgjedhin të keqen më të vogël. Shpresoj që ky mesazh të vlejë edhe për mbar shqiptarët, jo vetëm në zgjedhjet e 2025-s", shkruan general Piro Ametej në faqet e gazetës Panorama. Nga Bashkim Zeneli botohet shkrimi nga rënja e murit të ribashkimit të Gjermanisë, 11 muaj sfida dhe fitore. Poezia Muza Budiane në qytetin me histori të lashtë. Çfarë thonë amerikanët? Vuajtjet e Jusuf Vrionit në paradhomën e vdekjes dhe tentativa për vetvrasje. Përkthyesi u dënua me 15 vite burg, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf, skandali mbetjeve toksike, si nisi trafiku me firmën e re. Kush fshihet pas kompanisë Sokola i SHPK dhe lëvizjet e pronësisë së firmave? Si u bë pronarja e Sokola i SHPK aksionere në 4 kompani, Guacka,
Hakliol që e lidi me Scholzin, e cila ka një histori të gjatë me ndryshimin e aksionerëve dhe administratorëve, ku disa prej tyre janë nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut, më vonë u transferohet shtetasve nga Kina, Malizi, Kroacia dhe Turqia, duke transferuar miliona euro. Nga hetime zbulohet se kompania gjermane Scholz International ka bërë kallëzim penal për aksionerët Doni dhe Sokolaj për mashtrim. Lëvizjet në qendrën kombëtare të regjistrimit dhe manovrat për të shpëtuar ligjit. Si u zhdukën dokumentet e kontributeve shoqërore, flet eksperti pensioneve Kujtim Hoxha. Si avulluan dokumentacionet në bazë të vjetërsisë në punë dhe kontributeve në drejtorinë e përgjithshme, Institutit Sigurimeve Shoqërore dhe drejtorinë e përgjithshme të tatimeve. Ja problematikat me kalkulimin dhe caktimin e pensioneve, si dhe punojnësve të minjerave, porteve, nërmarjeve bujqësore, ish kooperativave, polici, ushtri, invalide, tjerë. Si ndikojnë këta faktor në caktimin e masës së pensionit, sorallatje të përgjykata dhe pingpongu i Elbenia, Institutit Sigurimeve Shoqërore. Një opinion nga Biora Vojka mba në titullin Administrativja me në gjykim bordin drejtues të Radio Televizionit Shqiptar. Nga Elmi Qazimi, shashkat për të shpëtuar litarit. Krye parlamentarja Spiro Pali, në përmjet programeve dhe masave të qeverisjes, do ndërtojmë një shoqëri ku të moshuarit të gëzojnë mirëqenje dhe dignitet. Vetingu selektiv, kolegji posaçëm i apelimit me Sokol Çomën, Rezarta Shec dhe Ina Rama, rikthe në detyrë prokurorin e shkarkuar nga Komisioni Pavarur i Kualifikimit 3 vite më parë. Dosja Metamorfoza, debate në seancë mes avokatëve dhe prokurorëve për përgjimet e skaje në Kroçat, investitori strategjik tenton t'ja hedhë me procedurë. Tryeza për drejtësin, ish presidenti Gjykatës Federale Gjermane, qeveria nuk duhet të ndërhyjë të gjyqësori. Saljani kërkon në gjykatën e lartë pezullimin e ekzekutimit të dënimit me burg. Bardhi ju përgjigjet ambasadave. Nga protesta nuk i rrezikohet jeta askujt. Bylykbashi me Partinë Popullore Europiane, përtej fasadës të lobuar me paratë e korrupsionit, realiteti është i ashpër. Bektashizmi dhe Shqipëria, një speciale nga Ben Blushi. Rrënjët e komunizmit shqiptar janë të ujitura që nga koha e otomanëve. Pjesa e mbetur e perandorisë turke po e përndjek bektashizmin me dinakri, ajsa ne jemi i vetmi popull që i konsiderojmë Skënderbeun baba të kombit dhe njëkohësisht armiqtë e tij i konsiderojmë vëllezër, edhe pse përjetuam errësirën torturuese që zgjati 500 vjet. Dita kombëtare trashëgimisë kulturore. Mbahet aktiviteti Gruaja, shpirti i thesareve tona etnografike, me veshje të ralla popullore nga Veriu në jug. Në rubrikën sport përgatitur nga Agron Kaja, vin titujt, Klevis Dalipi, Partizani ka potencial, titulli kampion duket si detyrim. Rahman Hallaci, qëndrimi në kategori, objektivi për Kuksin, janë ndeshjet e radhës. Mozaik dhe aktualitet është rubrika që sjell titujt kushte skandaloze në minierën e Munellës. Puntorët mbyten nga gazi makinerive, aksidentet mbahen të fsheta. Mjekësi, çfarë duhet të dini për kancerin e gjirit? Mjekimet bimore për leucemin, reumatizmin dhe tiroidet. Oficeri i policisë Meri Mezini në petkun e poetes. Në ditën e parë të shkollës nuk kisha këpuz të reja, as fustan të ri. Janë titujt të faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala në faqen e parë titujt asgjësohet opozita. 24 deputet pa dite në strukturën e pasashme antikorupcion. Në një klim të përshkallëzuar tensionesh politike, Partia Demokratike po përballet me një krizë të rëndë që po e çon në prag të asgjësimit politik. 24 deputet demokrat dërgohen në SPAK për akuza që përfshin goditje për shkak të detyrës dhe shkatrimin e pronës me zjarr. Kallëzimi në prokurorinë speciale u bë pas tensioneve në parlament këtë të hënë, ku opozita protestoi pas dënimit me një vit burgim të deputetit Ervin Saljani. Diplomatët në Shqipëri dënojnë zjarrin e opozitës në parlament. Ambasada e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe ajo e Bashkimit Evropian ka shprehur shqetësim
për përdorimin e dhunës nga opozita dhe bëjnë thirrje për rikthimin e dialogut konstruktiv, duke nënvizuar rëndësinë e respektimit të institucioneve demokratike dhe përmbushjen e aspiratave të Shqipërisë për integrimin në Bashkimin Evropian. Një reportazh nga Visazhiti mban titullin Në pallatin e Skënderbeut në Rom me Florianën, duke kujtuar gjyshrit, por edhe një nobelist. Rajoni Osmani në Gjermani kërkon mbështetje për antarësim në organizata ndërkombëtare. Një opinion tjetër titullohet Irani po humbet. Kjo mund të ketë rëndësi më shumë se gabimet e Izraelit. Në bërësit gazetës fjallës të suplementi ekonomi, cilat janë këto punët më stresuese në Evropë, janë titujt që vinë në faqen e parë të gazetës fjalla. Gazeta Dita në faqen e parë titujt Irani sulmon Izraelin, detajet dhe analiza, për shkallëzimi fundit i një luftë të gjatë në hije midis dy fuqive. Pse po rindizet lindja e mesme, çfarë ndodhi dje dhe çfarë pritet të ndodhë më pas? Shtetet Bashkuara Amerikës deklaruan se do ketë pasoja të rënda për Iranin. Reagimi i Izraelit, përgjigjja do të jetë dhimbshme. Teherani, situata do bëhet dërmuese dhe shkatruese nëse Izraeli hakmeret. As-Saliu As-Saljani, kjo është arsye vërtet e zjarit me nder opozitar në kuvend. Analiza e ditës, jap se vazhdon politika të mbahet peng nga njerëz me një histori të turshme korrupsioni dhe arrogance që kanë 34 vjet që bëjnë të njëjtën gjë. Ndërkombëtarët kundër flagëve në kuvend, reagimet. Në një shkrim nga Ergys Mërtiri me titull Kush digjet nga zjarri i karrigeve në parlament, nënvizohet. Dhuna një formacioni politik në një formacioni tjetër ka kuptim vetëm kur ajo ushtrohet nga organizata parapolitike guerrile që për shtetin kërkojnë ta marrin me armë. Dhuna e shprehur ndaj karrigeve është thjesht demonstrimi banalitetit politik që shndron skenën politike në komedi. Çdo opozitë do të ishte interesuar për një klimë reflektimi publik në mënyrë që njerëzit të shohin qartë problemet e qeverisë. Në një shkrim nga Mirobaze, që titullohet Dy paqartësitë e Partisë Demokratike për Perëndimin dhe Saljanin, nënvizohet se Flamur Noka, para se të mbrojë Saljanin si ushtar të Lulzim Bashës, le të shkojë të denoncojë Lulzim Bashën për këtë. Të bëjë ai një kallëzim, por kujdes se kallëzimi i rrem merr ndëshkim ligjor, shkruan Mirobaze në faqet e gazetës Dita. Rasti i prezës, përplasja heshtur mes amerikanëve dhe turqëve për ish kështjellat e Skënderbeut në Shqipëri. Qeveria amerikane 1.6 milion dollar në 12 projekte të trashëgimisë kulturore. Turqia pretendon se kishat e vjetra në kështjellat mesjetare kanë qenë xhami. Reportazh: pleqëria në azil për jetimet në shtëpinë të moshuarve. Pse po shtohet çdo vit më shumë numri të moshuarve që mbyllin jetën në azile? Histori arkiva, gangsteri që u bë komandant ushtrie. Çfarë do thotë termi lindje e mesme? Është shkrimi që botohet në nokelon geopolitik. Frika e të pasurit një sëmundje serioze është shkrimi në rubrikën e shëndetit. Ndodhë në Kuçov, qyteti ku hapen gropa bosh në Vareza për të shitur më pas. Në shkrimin pleqëria në azil për jetimet në shtëpinë të moshuarve, vinë disa shifra që kanë të bëjnë me çështjen e pensioneve. Me indeksimin pension mesatar në vend, pensioni mesatar në vend do të rritet nga 18.341 lekë në muaj në 19.092 lekë në muaj. Nësa brenda vitit, të gjithë pensionistët do të marrin edhe bonusin e fund vitit, vlera e të cilit nuk është përcaktuar ende. Nënvizohet në këtë shkrim në bërësi të gazetës Dita. Gazeta Panorama Sport Blitz në Çeki, Silvinho bën gati sulmuesin e ri. Ndeshjet me Çekin dhe Gjorgjin, trajneri takime i ndrit Tuci dhe Spartës së Pragës. Pra paskenat me Manajn, vje në kontare nëse luan këtë fundjavë. Interi dhe Barça ndizën me goleada, Milani thyet me polemika. Leverkusen i Mundi, Fonseca, na mohuan penalti 100%. Arsenali jep leksion Paris Saint-Germainit, City formalitet në Bratislav. Derbi djeket ne,
Ancelotti dhe Simone akuzano distancë. Zbardhen përgjimet, kujdes nga policia, Zanetti spionoi tek ultrasit. Speciale nga Uvil Zajmi, a heng në Tiran dhe parfume në Këln, si partizani tërboj Gjermanët në vitin 1964. Vëzhgimi, 5 të graduar dhe 5 lider të rinj, demat me imazh tjetër. Mbrojtësi, kroatët në mod, muzek, Dinamo e mbyll me trofe. Renditje 15 sezoneve, Skënderbeu dhe Tirana, duel për fronin e dekadës. Verde Blut, kalendari, një asist Elbasanit për kryesimin. Intervista, Hoti, Vllaznia për titull, Egnatia nuk tremb. Mesfushori, Herald Marku, flamurtarin e prejtë superiorja. Në Champions, Asani pa frena, golashënuesi më i mirë në Azi, janë titujt në faqen e parë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të disa prej gazetave të përditshme të atyre që kanë mbërritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë luftojnë në numrin tonë të telefonit 045 620 601 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këtë vështrimin qytetar. Por më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.